Në Elbasan, mishi tregtohet në kushte krejt mesjetare. Siç duket edhe në këto pamje, mishi theret në ambiente që nuk plotësojnë as kushtet më minimale për ruajtjen e sigurisë së produktit të mishit, që theret në natyrë, në ambiente të rënduara higjieno-sanitare dhe më pas varet në përdegët e pemëve. Kjo lloj tregtie bëhet në fshatin Shirgjan të Elbasanit e në këto kushte. As nuk mund të flitet për kontrole veterinare të mishit që më pas konsumohet nga banorët të zonës e më gjërë. Ngesa e ujit apo e tualeteve është një tjetër çështje kritike për këtë treg të improvizuar buzë për rojit të fshatit. Siç duket edhe nga pamjet, një prej tregtarëve shfrytëzon ujin e këtij rroji për të larë mishin pas therjes, duke krijuar kështu mundësinë e një epidemie të mundshme. Firdus Kurti, specialist pranë autoritetit kombëtar të ushqimit në Elbasan, thekson se situata është shqetësuese dhe sipas tij kanë qenë të herpashershme penalitetet si gjoba apo sekuestrimi i mallrave, por pavarësisht kësaj, situata nuk ka ndryshuar. Kemi pasur probleme në disa subjekte, në disa vende ku janë tregjet afër qyteteve, sidomos në tregun afër qytetit të Elbasanit që ndodhet në komunën Shirgjan, për të cilën ne si inspektorat kemi marrë masën administrative të gjobës me 150.000 lekë të reja ndaj komunës e cila është administratorja e këtij tregu. Kjo situatë është prezente prej vitesh, por mungesa e kushteve të tregtimit i kanë detyruar këta tregtarë të gjejnë zgjidhjen më të thjeshtë, pa menduar më parë për shëndetin e konsumatorëve.